Në konferencën drejt biznesit më miqësor dhe klimës investuese në Kosovë White Book 2018, shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Natalia Apostolova tha se investimet biznesore në Kosovë janë me rëndësi jetike për përmirësimin e jetës së qytetarëve. Andaj porositi institucionet qeverisëse që të fokusohen sidomos në zhvillimin e sektorit privat. Ne besojmë që zhvillimi i sektorit privat dhe rritja e qëndrueshme ekonomike janë parakusht për progres në sferat e tjera të shoqërisë, në ato politike, sociale dhe ekonomike. Është me rëndësi të cekët se ndërkohë që sektori privat mund të zhvillohet, qeveria duhet të mundësoj të jetë kujdestare atij zhvillimi, të ofrojë edukim cilësor dhe stabilitet ligjor. Ne shpresojmë dhe presim që analizat dhe rekomendimet që ofrohen në librin e bardh do të ndikojnë drejt uljes së këtyre pengesave, drejt rritjes së konkurrencës ekonomike dhe me këtë do të mundësojnë rritje të vendeve të punës. BE-ja është këtu për të mbështetur këtë përpjekje. Në emër të qeverisë, Ministri i Financave Bedri Hamza vlerësoi rëndësinë e librit të bardh për institucionet shtetërore, tha se tashmë ekziston nevoja e kalimit në nivel tjetër të rritjes ekonomike. Ka një rritje ekonomike që sillet rreth 4%, është për të vlerësuar, është ndër më të mëdhat në region, mirë po nuk është e mjaftueshme për me adresue sfidat kryesore të ekonomisë tonë, si që është norma e lartë e papunësisë dhe posaçërisht detrit dhe të gjinia femnore dhe gjithashtu deficiti i lartë tregtar. Prandaj, ne kem nevojë që të kalojmë në nivel tjetër të rritjes ekonomike, edhe ky nivel tjetër i rritjes ekonomike mund të arrihet vetëm duke qenë bars sektori privat. Ndërsa presidenti i bordit të Këshillit të Investitorëve Evropian Robert Erzin shprehu besimin se ky libër mund të ketë ndikim pozitiv në mjedisin e të bërit biznes në Kosovë, si dhe në tërheqjen e investitorëve të jashtëm. Fokusi studimit ton është Kosova dhe prandaj duam të kontribuojmë në zhvillimin e ekonomisë së Kosovës. Libri i bardh është një libër i cili mund të kontribuojë zhvillimit ekonomik, transparencës, rregullave të tregut të hapur, rregullave të konkurrencës së drejtë, uljes së pengesave për bizneset që vijnë për të investuar dhe krijimit të hapësirës së barabartë për të gjithë lojtarët, për të gjithë bizneset në këtë mjedis në mënyrë që ta bëjmë mjedisin që investitorët e huaj të vinë në Kosovë. Përfitimet nga rekomandimet e White Book 2018 për mjedisin e biznesit janë reduktimi kostove të biznesit, rritja e të hyrave të investimeve, krijimi i vendeve të punës, minimizimi i rreziqeve për bizneset si dhe konkurrenca ndershme në ekonominë e lirë të tregut.